ditë të ftohta dimri të mbushura me vrasje. Histori që në fakt duken si film, por kur viktimat në fakt janë real, ku vrasësit janë të inspiruar nga kanuni apo nga trafiku i drogës. Vrasje si në filma, sonte ora 22:30 minuta në Vision Plus, në emisionin Natën e Mirë dhe Paçfatë.